Në lajme ndër të tjera do të ndiqni hyrja në Kalan e Gjirokas tani më me bileta elektronike. Projekti ka nisur të zbatohet që në datën 10 tetor në 5 monumente kulture në vendin tonë. Policia ka goditur në tjetër rast të prodhimit të shitjes të lëndëve narkotike, ku është sekuestruar 10 kg kanabis dhe është arrestuar poseduesi i saj. Një kroqere me mbi 200 turistë dhe 10 ciklistë është ankoruar në qytetin e Sarandës. Ciklistët do të përshkruajnë 72 km të qytetit bregdetar. Edicioni informativ në televizionin Kanal 7 mundësohet nga Tetor. Ju përshëndes të nderuar teleshikues të televizion Kanal 7, jem në edicionin informativ. Hyrja Kalan e Gjirokas tani më me bileta elektronike. Projekti ka nisur të zbatohet që në datën 10 tetor në 5 monumente kulture në vendin tonë. Hyrja në Kalan e qytetit muze të Gjirokastrës është tashmë krejtësisht e monitoruar dhe i ofron vizitorëve bileta elektronike. Risia vjen në kuadër të një projekti të mundësuar fal bashkëpunimit mes Ministrisë së Kulturës dhe Fondacionit Shqiptaro-Amerikan. Jani Duro, përgjegjës finance në DRKK, thotë që prej datës 10 tetor ka nisur aplikimi i biletarisë elektronike. Gjatë vitit 2017, sitet e vizitueshme nga vizitorët janë duke u përshtatur me biletarinë elektronike. Janë 5 site në gjithë vendin. Një ndër to është edhe Kala e Gjirokastër. Është organizuar puna dhe ka filluar aktivitetin e vet në datën 10 tetor 2017. Momentalisht po ecin shumë mirë procedurat. Dhe kemi një rritje të vizitueshmërisë për gjatë vitit 2017 në këto site siç është dhe Kalaja e Gjirokastër. Është për të vlerësuar investimi që është bërë nga Fondacioni Amerikane e Djedh. Vizitueshmëria ka pasur një rritje, është e kontrollueshme dhe lehtësisht e verifikueshme. Aktiviteti i Kalas është, siç e thamë më parë, është në rritje dhe kjo e tregon fakti që numri i vizitorëve për vitin 2017 deri në këtë moment është rreth 68.000 vizitorë vetëm në Kalan Gjirokastër. Është për të vlerësuar që dhe gjatë kësaj periudhe që kryesisht pas tetorit fillon dhe bie fluksi vizitorëve, ne vazhdojmë të kemi akoma një fluks vizitorësh. Deri në datën 15 tetor ne kemi funksionuar me një orar unik, duke filluar prej orës 9 deri në orën 19 të mbrëmjes. Dhe mbas datës 15 tetor ky orar është reduktuar nga ora 9 deri në orën 17. Kemi vënë re sepse biletaria elektronike është mirë pritur nga vizitorët, lehtësohen procedurat, është shumë praktike në funksionim dhe momentalisht nuk është se kemi pas ndonjë reagim negativ nga vizitorët. Por në Kalan e Gjirokastrës çdo turist i huaj apo vendas është i detyruar të paguajë 2 herë, një që është hyrja në Kala, e cila është futur në sistemin e biletarisë elektronike, e cila menaxhohet nga Drejtoria e Monumenteve të Kulturës, dhe bileta e dytë pritet për të vizituar Muzeun e Armëve, i cili administrohet nga Bashkia e Gjirokastrës. Por kjo pagesë nuk është futur ende në sistemin e biletarisë elektronike. Po, atëherë, problemi i biletave vazhdon të ekzistojë, pasi në Kalan Gjirokastër monitorohen aktiviteti, hyrja në muze është menaxhohet nga Bashkia e Gjirokastër, ndërsa hyrja në Kalan Gjirokastër menaxhohet nga Drejtoria Rajonale e Kulturës Kombëtare. Biletaria elektronike është vetëm për hyrje në Kalan Gjirokastër dhe është e monitorueshme vetëm nga Drejtoria Rajonale e Kulturës Kombëtare dhe nga Ministria e Kulturës. Ndërsa
Pjesa e muzeut menaxhohet nga Bashkia Gjirokastër, nuk monitorohet me biletari elektronike, vazhdojnë ndjekin procedurën e vjetër me bileta të prera, bileta letër, të cilat nuk monitorohen elektronikisht. Pra vazhdon ky problem. Qyteti i Gjirokastrës vazhdon të jetë i vizituar dhe në ditët e fundit të muajit tetor. Sipas të dhënave, kalane argjirose kanë vizituar vetëm gjatë këtij sezoni 68.000 turistë të huaj e vendas. Policia ka goditur një tjetër rast të prodhimit dhe shitjes së lëndëve narkotike ku ka sekuestruar 10 kg kanabis dhe ka arrestuar poseduesin e saj. Policia e Tepelenës ka sekuestruar 10 kg kanabis sativa në banesën e një 60 vjeçari. Droga u sekuestrua mbi bazë të informacioneve të marra në rrugë policore se në banesën e shtetasit Ismail Guma në fshatin Luzat në Tepelen kishte lëndë narkotike. Shërbimet e Komisariatit të Policisë të Tepelenës në bashkëpunim me specialistët e seksionit të hetimeve të narkotikëve në Drejtorinë Vendore të Policisë Gjirokastër kanë organizuar punën për goditjen e këtij rasti. Si rezultat, nga kontrolli ushtruar nga shërbimet e policisë në banesën e shtetasit të Mësipër u gjetën 10 kg lëndë narkotike kanabis sativa, e cila u sekuestruar në cilësinë e provës materiale, sqaron policia. Nga specialistët e seksionit të hetimit të narkotikëve u bë arrestimi në flagrancë i shtetasit Ismail Guma, 60 vjeç banues në fshatin Luzat Tepelen. Materialet i kaluan prokurorisë rrethit gjyqësor Gjirokastër për veprime të mëtejshme. Një kroqere me 200 turistë dhe 10 ciklistë është ankoruar në qytetin bregdetar të Sarandës. Ciklistët do të përshkruajnë 72 km të qytetit bregdetar. Ka mbërritur në Sarand një kroqere e cila mbante në bordin e saj 120 ciklistë përpos turistëve të shumt. Midis 2000 turistëve që zbritën në portin e Sarandës, ishin dhe 120 ciklistë italian, midis tyre dhe Paolo Bettini, ish kampioni olimpik dhe 2 herë kampioni botës, si dhe Mauricio Fondriest, ish kampion bote. Ky aktivitet ishte në bashkëpunim me Federatën Shqiptare të Ciklizmit, Bashki Sarandë dhe Policisë së Qarkullimit Rrugor. 2 herë ish kampioni i botës Paolo Bettini tha në një intervistë për mediat se është hera e parë që ai vinte në Shqipëri dhe kjo është më e bukur pasi do të njohë vendin tuaj. È un'opportunità di pedalare ancora e di scoprire nuove terre. Io è la prima volta che vengo in Albania, pertanto oggi per me è la prima occasione per pedalare sulle vostre strade e per visitare nuovi posti. Qui un grande ringraziamento va alla Gazzetta dello Sport, va a chi organizza questo tipo di crociere che poi alla fine ci permettono di tornare, come mi è capitato ieri dopo 13 anni ho ripedalato sulle strade di Atene, sulle strade dove ho vinto la medaglia d'oro e oggi sono qua per pedalare per la prima volta sulle vostre strade, pertanto bene, credo che sia una forma per fare turismo che non ci separa da quella che poi è la nostra vita, la bicicletta. Ma questa non è l'ultima volta di essere qui, sì? No, assolutamente, la prima, guarda, ho già avuto l'esperienza lo scorso anno di fare la prima crociera Gazzetta dello Sport e di andare a pedalare in posti dove non ero ancora stato e sono sincero che a casa mi prendo appunti perché scopro nuove zone magari per tornare con calma e per visitare in maniera più approfondita. Grazie. A voi. Është kënaqësi e veçantë që sot ndodhet një kampion i madh në portin tonë. Është një organizim i mrekullueshëm i Bashkisë Sarandës, gjithashtu i Ministrisë së Arsimit dhe i Sporteve. Një masë shumë të madhe ka marrë policia e shtetit, si shikohet dhe nga ana juaj, dhe këta kampion duhen respektuar gjithmonë. Është nder për federatën tonë dhe për federatën italiane dhe mendojmë që të jenë dhe organizatorët e Xhiros Shqipërisë. Skëndera Gjaku, presidenti i Federatës së Ciklizmit Shqiptar, u shpreh i kënaqur për këtë bashkëpunim me Gazzetta dello Sport, si dhe tha se jemi në bashkëpunim për të mundësuar edhe Xhiron e Shqipërisë. Përshëndetje, ju uroj mirëseardhjen të 120 ciklistëve nga Italia që vinë në këtë qytet, në qytetin tonë të bukur turistik. Për fat të mirë dhe koha sot është shumë e bukur. Është një eveniment i rrallë dhe ne gëzohemi që diçka e tillë ndodh në Sarandë, aq më tepër kur ka dhe ciklistë siç janë zoti Bettini, kampion bote. Ju urojmë të gjithëve, edhe juve, udhëtim të mbar dhe pa probleme.
urojmë që përsëri të ndodhi një eveniment i tillë në këtë qytet. Jeni të mirëpritur. Punim të mrekullueshëm ndërmjet Federatës Shqiptare dhe Federatës Italiane. Është kënaqësi e veçantë për të gjithë dashamirësit e këtij lloji sporti. Do përshëndes në mënyrë të veçantë Bashkinë e Sarandës për organizimin që ka bërë, Ministrinë e Arsimit dhe të Sporteve, Policinë e Shtetit që ka marrë masa të mrekullueshme. Ndodhemi këtu dhe është një kënaqësi e veçantë me një kampion të madh, për herë parë kampion olimpik dhe 2 vjet rresht pastaj kampion bote. Është kënaqësi për gjithë këtë popull dhe në këtë ditë kaq të bukur. Mendojmë që ne vetë jemi dhe organizatorët e Xhiros Shqipërisë në datën 25 prill, ku kolet dhe rasera një nga gazetat të mëdha dhe organizimin e Xhiros Italisë. Mendojmë që do marri pjesë në këtë organizim, që neve ta kalojmë sa më bukur dhe sa më mirë dhe sa me rezultate të shkëlqyera. Atëherë urime dhe kënaqësi e veçantë. Faleminderit gjithëve. Edhe ish kampioni i botës Mauricio Fondriest tha në një deklaratë të shkurtër për mediat ku shpreu kënaqësinë e tij për të marrë pjesë në këtë tur ciclistic. Ma io innanzitutto non sono ciclista perché io ho fatto tante discipline, dall'alpinismo, scialpinismo, anche bicicletta naturalmente, che adesso torno a fare il 18° cammino di Santiago di Compostela con la bicicletta e ski roll pattini che sono il primo mondiale a fare questo. E ciclismo vuol dire ringiovanire, qua 78 anni, tutto qua. Se ciclismo vuol dire ringiovanire, cosa vuol dire per te? Vuol dire stare in gruppo, avere uno spirito di squadra e conoscere sempre nuovi posti perché si può sempre viaggiare assieme con la bicicletta. Questa è la prima volta nell'Albania per tutti e due? Sì. Dunque sono già stato con un altro gruppo un po' di anni fa perché la memoria è così sì. Itinerari ciklistëve ku merrnin pjesë edhe 3 ciklistë shqiptar startoi nga porti i Sarandës drejt qytetit antik të Butrintit për të vijuar më pas në Çuk e në pikën kufitare të qafë botës, nga ku do të kthehen për në Sarandë. E gjithë itinerari është 75 kilometër i gjatë. Përqendrohemi në këtë moment në zhvillimin më të fundit që vjen nga rajoni dhe bota. Presidenti kinez Xi Jinping do të ketë teorinë e tij politike të paktën sipas agjencisë kineze të lajmeve Xinhua. Teoria do të njihet me titull Mendimi i Jinping dhe ka 14 parime. Analistët thonë se ajo mund të bëhet pjesë e kushtetues së Partisë Qeverisë Komuniste, diçka që do të përforconte pozitën e Jinping në krye të saj. Vetëm 2 udhëheqës më parë, Mao Zedong dhe Deng Xiaoping, kanë pasur teori politike me emrat e tyre, e duket se Jinping do të bashkojë këtij grupi ekzekutiv. Sipas agjencisë Xinhua, Partia Komuniste e Kinës ka krijuar teorinë që titullohet Mendimi i Jinping, por socializmi me karakteristika kineze për epokën e re, një slogan mjaft i bukur sipas analizë, por i vështirë për të përcaktuar saktë. Ekspertë thonë se parimet bazë teorisë ende misterioze thuajse janë të parëndësishme, pasi një teorie politike me emrin Jinping është po aq e fuqishme nga pikpamja simbolike. Raportimi i Xinhua është bërë në gjuhën angleze dhe ende duhet konfirmuar në mediat shtetërore në gjuhën kineze, por zonë se Xinhua do të publikojë pa më marrë miratimin e partisë. Ksenia Sobak, vajza e mësuesit politik të Vladimir Putin, shpalli kandidaturën e saj presidenciale për zgjedhjet e marsit të ardhshëm, të cilat pritet fitojnë nga Putin. Sobak, një yll i rrjeteve sociale dhe televizioneve, si dhe një gazetar liberale që ka marrë pjesë në protestat e opozitës, tha se po garon si një kandidate protestave kundër të gjithëve. Në vitin e 90, Putin ishte zvend si babait të saj, Antalovi Sobak, kryebashkiak i Shën Pjeterburgut. Unë quhem Ksenia Sobak, jam 36 vjeçe dhe kandidoj për presidente. Kur isha një studente 18 vjeçare, Vladimir Putin u bë president dhe fëmijët që linden atë vit do të votojnë sot për herë të parë. Mendoj për këtë. Gjatë këtyre viteve është rritur një brezëri që dëshiron të shohë një Rusi të ndryshme, të qytetëruar dhe europiane, ta Ksenia Sobak, kandidate prezidenciale. Sobak tha se korrupsioni dhe vjedhjet e zyrtarëve rus janë të papranueshme dhe se ajo vjen si kandidate protesta për t'i dhënë fund këtyre fenomeneve. Por analistët mendojnë se kandidatura e saj sponsorizohet nga Kremli për të rritur legjitimitet e zgjedhjeve dhe për ndarë opozitën liberale. Alexei Navalny, figura më e njohur opozitës në vend, zorse do të lejohet të kandidojë. Shfaqja e Befte Sobak, e cila asnjëherë nuk e ka kritikuar hapur Putin, sigurisht që zgjon shumë dyshime. Vetë gazetarja e njohur hodhi poshtë akuza se mbërtes nga Kremli dhe tha se kur nuk ka pas kontakte me administratën për çështje të tilla. Angela Merkel deklaron se ka shenja inkurajuese progresim në negociatat për Brexit, duke sugjeruar se bisedimi për tregtim me Britaninë mund të rrisin në dhjetor. Kancelari gjermane foli pas takimit të udhëheqësve të BE-s, ku ata priten t'i bëjnë thirrje Londrës që të përpiqet më shumë për të zgjidhur ngërçin e negociatave. Sipas analizave, kjo është një formë refuzimi i butë i kërkesës britanike për të nisur bisedimet për tregtin, pavarësisht progresit të munguar. Do diskutojmë çështjen e largimit britanik. Kemi progres, por jo mjaftueshëm për të nisur fazën e dytë, por është progres inkurajues dhe puna do të vazhdojë
vendosur për të nisur fazën e dytë në dhjetor, tha kancelare gjermane Angela Merkel. Gjatë takimit të ditës së premte ku Britania e Madhe do të jetë e pranishme 27 krerët e BE-s, pritet gjerësisht të thonë se progresi i munguar nuk lejon kalimin në fazën e tjetër të bisedimeve. Tre çështje kryesore para akordim janë të drejtat e qytetare, kufjet me Irlandën e Veriut dhe fatura e divorcit që duhet të paguajë Britania. Theresa May tha së fundmi se është urgjente që BE të zgjidhë çështjet e qytetarëve, ndërsa Brukseli duket më këmbgulës në dy çështjet e tjera, atë kufit irlandez dhe sidomos detyrimit financiar të Britanisë. Taliban në Afganistan godasin për të dytën herë brenda javës forcat vendase të sigurisë duke kombinuar sulmet e befasishme me shpërthimeve të vrasëse. Pro 43 ushtarë humbën jetën nga shpërthimi i bazës së tyre në provincën jugore të Kandaharit, prej të paktën 2 kamikaz me makina bomb. 9 të tjerë u plagosën dhe 6 persona rezultojnë të zhdukur. Sipas Ministrisë Vendase të Mbrojtjes, gjatë luftimeve që pësuan episodin e dhushëm e që vazhduan për orë të tëra mbeten të vrarë edhe 10 militant. 2 ditë më parë personat armatosur dhe kamikaz të njëjtit grup vranë 41 vet kur mësyn në një qendër stërvitore të policisë në qytetin lindor Gazdez. Të lënduarit ishin rreth 150, shumë për spitalin e provizit Paktia, që njofton se nuk e përballon dot situatën e lëshon një apel urgjent për dhurues gjaku. Në të njëjtën ditë më shumë se 30 persona, këtë herë civil, vdesin nga shpërthime autobombash në Ganzej. Automjet e blinduar Hanvej e mbushur me eksploziv u hodhën në herë pranë zyrat të guvernatorit përpara se agresorët të ishin një mësymje të armatosur. Ushtria policia afgane ka pësuar humbje të rënda këtë vit prej talibanëve që kërkonin vendosjen në variantë të tyre të rrep të ligjit të sherianit në mbar vendin. Duke në pas zhvillimet nga rajon dhe bota, përqendrohemi sërish me informacione në vend. Istat thotë se shqiptarë shpenzojnë më shumë se në çdo vend tjetër në Europë për ushqime dhe pije jo alkolike. Sipas të dhënave të Eurostat, konsumatorët shqiptarë shpenzojnë 30% buxhetit për të blerë ushqime dhe pije jo alkolike. Nga një vit më parë janë rritur dhe shpenzimet familjare për ilaçe. Shqipëria mund të ketë çmime më të lira në shumë vende të Europës, por të ardhurat janë të ulta, që marrin raport me vendet e tjera që bëjnë ato të shpenzojnë një pjesë të konsiderueshme të buxhetit për të siguruar nevojat minimale jetësore të ushqyerit. Sipas të dhënave publikuar nga Eurostat, që mati shpenzimet finale për konsum nga familjet sipas qëllimit të konsumit, konsumatorët shqiptarë shpenzojnë 39% të buxhetit për të blerë ushqime dhe pije jo alkolike. Kjo është përqindja më e lartë jo vetëm në Shtetet e Bashkimit Evropian, por dhe në raport me fqinjit në rajon. Anketën e buxhetit të familjes realizuar nga Istat në 7335 njësi ekonomike familjare, e cila të bën të mundur përshkrimin e shpenzimit për konsum të tyre. Shpenzimet mesatare mujore të një familje vlerësohen me 70.766 lekë, peshë më të madhe zë grupi ushqime dhe pije jo alkolike. Grupi i dytë me peshë më të lartë shpenzimet të njësive familjare dhe grupi i shpenzimeve për banesa, ujë, energji elektrike dhe qira të paguar me 10.3%, ndërsa peshë më të vogël të shpenzime zë grupi shpenzime për arsime 2.1%. Sipas qarqeve mesatare në shpenzime mujore, në të gjithë vend total janë qarku i Tiranës me 81.750 lekë, ndjekur nga qarku i Lezërit me 79.374 lekë, Gjirokastra me 74.933 lekë, Kodra 74.602 lekë dhe Durrësi 74.602 lekë. Shpenzimet për ushqime zën peshë më të madhe të buxhetit familjes. Ushqimet bazë të shportës si qumë, zhbuka, veza, djathi, orizi, apo dhe perimet marrin një pjesë të madhe të ardhurat të familjes. Duke krahasuar të dhënat për rajonet të cilat janë mbledhur nga portali Numero, që ka një database të kostove të jetesës, çmimet e pasurive të palushme, për kujdesin shëndetësor, ndotjen, trafikun dhe cilësinë e jetës për të gjitha shtetet në botë, shikojmë se Shqipëria ka çmim më të lartë për produktin e bukës dhe të qumshit. Buka 500 gram, bukë e bardhë kushton në Shqipëri 0.54 cent, referuar të dhënat e Uembro.com, ndërkohë në Prishtinë të njëjtën mas buke mund ta blesh për vetëm 0.29 cent. Në Beograd 500 gram bukë e bardhë kushton 0.4 cent. Qushti i produkti më i shtrenjtë është ku për 1 litër qumë shqiptarët paguajnë mesatarisht 0.92 cent, më të shtrenjtë se gjithë rajoni. Të njëjtën sasi shqiptarët e Kosovës e blenë në Prishtinë me 10 lekë më lirë. Sarajeva dhe kryeqyteti ballkanik me çmim më të lirë të qumshit ka 1 litër blihet për 0.69 cent. Produktet bazë në përgjithësi pohohen nga industria vendse dhe duke qenë se një pjesë e mirë e industrisë vendse nuk është më konkurruese dhe operon në kosto të larta të çmimit që disa produkte janë më të shtrenjta se rajoni. Veza dhe djathi përsa paket vezë, një duzinë me vezë që është dhe standardi paketimit kushton në Shqipëri mesatarisht 1.11 euro. Çmimi më të shtrenjtë vezë e ka Sarajeva ku një pako standarde kushton 1.36 euro. Edhe djathi kushton më shtrenjtë në Sarajevo ku 1 kilogram bën 5.77 euro. Më lirë djathi kushton në Prishtinë ku 1 kilogram është 3.45 euro. Shqipëria është shteti që shpenzon më shumë për bukën dhe dritha në Europë, sipas tabelet publikuar më herë nga Industritë Europiane e Statistikave. Shpenzimet nominale për bukë dhe dritha si përqind e prodhimit të brendshëm bruto ishin 4.9%
30% më të larta në Europë. Shteti i dytë pas nesh është Malezi me 3.9% GDP si shpenzime për bukë dhe dritra një ku në Bosnjë-Hercegovina me 3.3% dhe Maqedonia me 2.9%. Edhe Greqia ndonë se një vend të Bashkimit Evropian shpenzon 2.7% të GDP-s sa për bukë dhe dritra. Të dhënat e Eurostat tregojnë jo vetëm se shqiptarët shpenzojnë më shumë për siguruar këtë nevojë bazike jete, por kjo përqindje është më e lartë se sa vitet më parë. Në 2007, viti më i hershëm kur raporton të dhënat e Instat ka përqindje me 4.4, ndërsa në 2016 shënua niveli maksimal me 4.9% të prodhimit të brendshëm bruto. Gjatë periudhës janar-gusht 2017 importe produkte farmaceutike pësuan një rritje vjetore 14% në vlerën dhe 7% në sasi. Sipas të dhënave të Instat gjatë 8 mujorit u importuan 3374 ton produkte farmaceutike në krahasim me 3128 ton në 8 muajt të 2016. Në të njëjtën periudhë të një viti 2015 ishin raportuar 2702 ton medikamente. Në curit të dhënave në sasinë e medikamenteve vlera jashtë vendit patën dhe shpenzimet të cilët arritën në 15.9 miliard lek gjatë janar-gusht 2017 a 13.9 miliard lek që ishin 2016 me një rritje 14%. Në lidhje me këto zhvillime farmaci dhe disa të dhëna zyrtare kanë pohuar se trendi në rritje të konsumit të ilaçeve, plagë e popullsisë, rezistenca në rritje ndaj medikamenteve dhe rritja e sëmundshmërisë janë tre shkaqet kryesore që sipas farmacisëve në pikat e pakicës kanë rritur konsumin e medikamenteve. Plagë e popullsisë dhe faktori kryesor shtimi i numrit të moshorëve shpjegojnë farmacistët rrisin sasinë e konsumit të ilaçeve për tension, zemrën, pakesionin e të tjerë. Moshat e thyera vuajnë më shumë se nga sëmundjet kronike dhe më shumë raste, ndaj dhe ata janë kontingjenti më i madh i blerjes së medikamenteve. Shqiptar mbi 60 vjeç këtë vit janë 93.000 më shumë në numër se në vitin 2011, ku bëhet censusi i fundit. Kjo grupon tani 18.8% të krejt totalit popullsisë me 15.4% që ishte në 2011. Farmacit pohojnë gjithashtu se numri personave që po bëjnë rezistencë ndaj ilaçeve po rritet, përdorimi i shpeshtë i ilaçeve rrit rezistencën ndaj tyre. Pastaj ky grup gjithnjë rrit e konsumon më shumë medikamente, edhe ushqimet e pakontrolluara apo dhe ato jeta sedentare kanë ndikuar në uljen e reagimit të trupit ndaj virozave. Instituti i Shëndetit Publik ka shpjeguar nëpërmjet një anketimit të antibiotike merr 24% të rasteve pa recetë mjekësore. Marrja në këtë mënyrë antibiotike nga përdoruesi ka bërë më shumë prej tyre rezistent ndaj çdo veprimi. Në vitin 1990 Shqipëria kishte numër më të ulët të prevalencës së vdekjeve nga sëmundjet kardiovaskulare se në të gjithë vendet e rajonit. Në fillim të tranzicionit vdekjen nga kjo diagnozë ishin 125 persona për 100.000 banor, teksa në të gjithë vendin ballkanik përveç Greqisë ky numër ishte shumë i lartë. Aktualisht Shqipëria është vendi i vetëm në rajonin e Europës Juglindore i cili ka shënuar një rritje të nivelit të vdekshmërisë nga sëmundjet e zemrës në 2 dekadat e fundit. Sipas Eurostat për mesataren e 28 vendeve të BE-s, pesha që shpenzon për ushqime është vetëm 12.4% e total shpenzimit mujor të një familje. Britanikët janë ata që shpenzojnë më pak për ushqime dhe pije alkoolike me vetëm 8.7% total, të ndjekur nga Luksemburgu me 9.1%. Të dhënat e tjera të Eurostat tregojnë se në vlerën absolute të çmimit të ushqimeve dhe pije alkoolike në Shqipëri janë më të lira, sa 68% e mesatarëve sopranë të dyta më të lira pas Maqedonisë, teksa çmimet në shtetin fqinj janë sa 58% e mesatarëve Bashkimit Evropian. Më të shtrenjta në Europë çmimet e ushqimeve janë në Zvicër me 172% e totalit të mesatarëve të BE-s, edhe në Britani ka shpenzime të ulta për ushqime. Çmimet janë 11% më të shtrenjta sa mesatarë BE-s, por britanikët nuk u rëndon blerja e produkteve etike për shkak të ardhurave të larta. Janë pikërisht të ardhurat e ulta ato që e bëjnë konsumatorin shqiptar shpenzojë më shumë për ushqime dhe pije alkoolike dhe më pas të mendoj për shëndetin, energji, argëtimin, veshjen, ngrohjen dhe të tjerë. Po sipas Eurostat, Shqipëria renditet në një nga vendet e fundit në Europë për sa i përket të ardhurave për frymë, që disa prej vitesh kanë ngecur në 30% mesatar të BE-s, e fundit në rajon. Sipas të dhënave publikuar nga Instat, pasi harxojmë rreth 40% buxhetit për ushqime familje shqiptare u mbetet 4.4% për pije alkoolike dhe duhan, 4%, për veshje dhe këpucë 20.7%, për qira, ujë, lëndjekse dhe energji 6.5%, për mobilje, pajisje shtëpie dhe mirëmbajtje shtëpisë 3%, për shëndetin 6.2%, për transport 2.5%, për komunikim 2.6%, për argëtime kulturë 2.5%, për shërbime arsimore 2.9%, për hotele, kafene dhe restorante 4.7%, për mallra dhe shërbime të ndryshme. Në një konferencë për shtyp, trajneri i ri i ekipit të luftëtarit Hasan Lika ka analizuar skuadrën të cila do të përballet gjatë ditën e nesme me kampionët në fuqi të Superligës Shqiptare Kuksi. Ky kampionat luhet për të marrë pikët. Shpresojmë zhvillimin ndeshje të mirë dhe të bëjmë rezultatin pozitiv përballë kundërshtarit fort ashtu siç janë gjithë kundërshtarët. Kategori superiore aq më tepër një përballë Kuksit që është ekipi kampion i Shqipërisë. Shpresojmë që të japim maksimumin në fushën e lojës si kolektiv, por dhe individ veçantë cilët duhet na udhëheqin dhe jo vetëm të nesër, por edhe në ndeshjet vazhdimsi. Ne do mundohemi që gjërat e mira që kanë ekzistuar t'i ruajmë, t'i përmirësojmë, por ato pa gabime
apo që të meta që mund të quhen lojës skuadrës, sigurisht dhe t'i përmirësojmë akoma më tepër. Sigurisht koha në dispozicion është e shkurtër, natyrisht që na duhet kohë midis kësaj kohe dhe rezultatit, sigurisht ne preferojmë rezultatet në fillim. Po gradualisht besoj se do të fillojmë të përmirësohemi dhe të bazohemi pak a shumë tek ajo mënyrë loje që është mësuar apo e ka çik si organike skuadra. Dhe besoj se këtu do të mbështeten edhe ne si drejtues. Po, çdo ne që duhet të hyjmë me objektiven për të zhvilluar lojë të mira dhe baza e rezultateve pikërisht është loja, përmirësimi i lojës në mënyrë individuale dhe kolektive, por sigurisht si skuadër. Dhe me këtë objektiv ne do të hyjmë në çdo ndeshje. Përballë çdo kundërshtar do mendoj se mundësitë janë. Në futboll gjërat ndryshojnë shpejt, ndryshojnë ngadalë, ndryshojnë me vështirësi apo megjithatë unë paktën kam shikuar një skuadër e cila ka dëshirë punoj, ka dëshirë të vitet mirë, ka dëshirë të eci përpara të gjë që kanë treguar dhe në kaluar dhe shpresojmë ta çojmë akoma më përpara. Gjatë ditës së 2-3 ditës së vitit sigurisht kam shikuar që ka është punuar me dëshirë. Me dëshirë dhe me besim besoj dhe ndeshjen e nesërme dhe në vazhdimsi. Sigurisht, qëllimi i afërt është ndeshja e nesërme, po qëllimi që më i largët është sigurisht ndalim nga kjo situatë që jemi dhe të pretendimin pastaj të jenë për më akoma mirë. Ne nuk mendoj se do ketë. Rrisi kemi disa problemet vogla që na shqetësojnë ai dëmtim gjatë procesit stërvitor. Shikojmë se si të reagojnë futbollistët e nesër. Janë shqetësime të vogla, por shpresojmë që mos bëhen, si thosh, pengesë për aktivizimin e ndonjë futbollisti në ndeshjen e nesërme. Kjo është pyetje interesante, po në përgjithësi trajnerët kanë natyrën e tyre. Unë përgjithësi mendoj që skuadra duhet të jetë e ekuilibruar ashtu siç ka qenë edhe në vitin e kaluar. Sigurisht pastaj për qenë mos sulmues do të kesh në dispozicion futbollista të cilët e bëjnë këtë pavarësisht se mund t'ia kërkosh apo mund t'i mësosh për një kohë të gjatë, por duhet të kenë dhe aftësi. Këto janë çështje pastaj të aspektit taktik. Mendoj se skuadra e luftëtare për momentin ka mundësi të luajë një skuadër, të jetë një skuadër e ekuilibruar në fushën e lojës. Dhe besoj se me këtë ekuilibër do të kërkojmë të arrijmë dhe rezultatet. Përqendrohemi në këto momente tek parashikimi i motit, ku grafika na njeh me motin në ditët në vijim. Gjurokastër.com, dritarja juaj e informacionit, vetëm në një faqe. Showbiz, sport, kulturë, lajme politike, ekonomi, koncept i ri në gjithçka, ndryshe nga të tjerët. Gjithçka në një të vetme. Dritarja juaj e informacionit në çdo hap,
kudo që të ndodheni. Challenge@gjirokastër.com dhe jemi gjithmonë më pranë. Me parashikimin e motit, kem përfunduar këtë edicion informativ këtu në televizionin Kanal 7, në shoqërinë e programit në vim, bashkë, mirupafshim. Edicioni informativ në televizionin Kanal 7 mundësohet nga Tetor.